Zoti Orsini, shkëlqesi? Unë i jep plotësisht të drejtë Englezit Bajron ku shkruan për të bukurit ashpër. E ashpër dhe mahnitse, konti imi dashu, kur mendojnë kjo është Interlandi. Këvem do t'jetë piknisja nga ku do të lëshot më vonë një linjë kurorore për mënastirë. Pra do t'bat një qëndër më rëndësitë madhe për tregtim dhe ushtrinë e Savojës në këtë zonë të Balkanit. Ajo do të krijojë mundësi për një depërtim nazin e vogël nëpërmjet Egjeut. Është rast i nderuar kont, që kujtojmë territoret e pushtuara në kohën e Romës lashtë. Kja që dëshiron generali ynë. Ky Interland i prapambetur, me rëndësi të madhe strategjike, pas një përkrahje nga ana fuqive fituese që pandajnë globin, tani më është në duart tona. Zoti Kont, nuk më thatë asë një fjalë për mendimin tim rreth rikonicionin të ushtarak, sidomos për vendosjen e trupave e të artilleris në zonat e thella të këti teritori. Më bëjnë sytë mua po shofë me dëvërtet një mosbinit hapur në urdrave tona, zoti kapiten. Zoti Orsini, ju deshet dinin të nëjimin tim rrëth rekonjicionit tua e vushtarak. Nga duhet kaluar për të kaj flamur, zoti Orsini? Ju këte zonë duhet të njëhni mirë si lagjen tua e ku kini lindur. Më fali shkelqesi, po kjo vend është një labirint i pa fund, me plët pa pritura. Unë... Dashur në zemës, jemi mbledhur sot këtu, pranë foles tonë, për të përkujtuar erojnë tonë kombëtar, Skënderbeu. Dhe tani, fëmijët e mi të dashur, Fatimeja e vogël do të na leqitë të vjeshën e Naim Frashit, gjithë që jemi shqiptar. Ajde, Fato. Gjithë që jemi shqiptaro, jemi një fisë një faro, jemi të torë, një shprisë, një gjakë, një gju, një besë, jemi gjithë të shqipëtaro, jemi një, si jemi të ndaro. Këto emër mjaftë kemi, dhe në atë nderë kure themi, është emër i Skënderbeut, emër i gjithë më më dheut. O ju armiqtë e pabesë, mos bini në atë shpresë, Shqipëria nuk coptohet, Shqipëtari nuk ndërohet. Shqipëria ka shëzgonë, që ka pasur gjithëmonë, hiqë unë jo të pabesë, se zezë ato ju presë. Thank you.
Paralecit një vjerë shitalisht më qupës? Kush është mësusi kësaj shkolle? Unë, zoti kapiten. Ma bën përshtypje, zoti mësus. Përse nxënësit tuaj leqitin me kaq dëshire dashuri vargjet në gjuhën shqipe, kurse në italishte jo? E pra italishtin e kanë si gjuhën e tyre. Apo jo? Pyesni gjyshin tuaj, zoti kapiten. Base ai mund t'ua bëjë të qartë se pse populli juaj këndonte më mirë këngët italiane se ato austriake gjatë pushtimit. Krahasimi është non ben trovato, zoti mësues. Ne nuk kemi ardhur si pushtues. Ne kemi ardhur të ndihmojmë, të shkëpusim nga mizeria. Ne duam t'ja vllazërojmë këtë trime shqipojnë të zezë, flamurit Savojës. Shtat kymëre, Dalip. Këto male nuk kanë parë kurrë që ulkonjë dhe shqipojnë të rinë bashkë, zotëri. Atëherë njëja që nuk zgjidhet me duar, pritet me spat. Heshti flamurin. Kapiten Orsini, heshti flamurin! Për të hequr këtë flamur duhet të bësh e sap koka tona, zotëri. Ku shi e mërë ti që ku zonë të kërcnosh kash hapur në mërëtrinë e Savojës? Dalip Kamberi, më thonë. Dalip Kamberi. Të takohemi më një ditë. Me plumë të tretur të të shuaj emrin. Dule, pa mere kotru dhe në shkojnë ambushu i tëftot në pramysh. Ne morë levizën të shpret. Ish në gjeti, djali të ashti natën në këtë qamet. Po sigur hëngrë mi shprej heli gjenën. Dhe këj do uj. Po sigur të ashtu e nuqit. Po në i rënë trufeja e zesa, unë e zesa. Dalip Kamberi! O, Dalip Kamberi! Urdhëro brënda, kush je? Mirë mbrëma, Dalip Trimi! Mirë mbrëma dhe mirë së në ardhe, kapetan! Aja, pare, bora me zavitin e asbit ma, të lumë të! Aqë ma ngërodhë shpirti sonde! Hajde, Rovasin, hajde! Rini, rini! Po se që paske sonde, kapetan, po të qesh nuri! Këtë djallohës që kemi? Është një pimor, kapetan. Djalia bazit të sëmur nga oftikaja. Ja, pas ka goqa djalia bazit. Po, urdhoni, urdhoni. Ishim në Kasaba bashkë me mësusin. Në komitetin e mbrojtjes kombëtare. Po, thashu do ketë në një haberë sonde. E po, në shu gjenë mësusin. Mirë se në ardhë. Urdhoni, zini dhe. Pa poli, mori urur. Po afrohet 28 në ndori. Njerëzit e komitetit po punoj në Dalif. Në të gjithë kazanë janë dërguar lejmëtarë. Derin smokthin e kurvelish. Jo nufër e logara. Nërstane e limere. Dhe pëngrien në kemë qytetare fshatarë. Ja do të bëjmë Shqipërinë të lire të bashkuar. Ja do të vdesim të gjithë që jemi shqiptarë. Me dhe me këtë do kërcasjo, kapetan.
Faleminderit, nuk e ndes. Kjo kryengritje do të shpërthejë në kazan ton, jo vetëm se këtu po ngjeshin forcat kryesore të dushmanit, por edhe se këto troje duan të ne shkëputin nga trupi i Shqipërisë mam. Prandaj vendosëm që çështjen ta zgjidhim me armë, vëllezër. Për këtë po punon në fshatësi Komiteti i Mbrojtjes Kombëtare. Në përgatitjen e kryengritjes, po na zbardhin faqen edhe djem të shkolluar. Mirë, tha dhe kapetani. Ja që parashkruan njëra nga gazetat tona. Vëllezër, të mos tremim se jemi pakicë kur kemi të drejtën me vete. Po me kurajo, dhe si burra të hidhemi nga lufta në luftë. Le të kundërshtojmë me armë lakmojnësit. Le të skuqim çdo dorë të zezë që kërkon të zgjatet mbi jetën e Shqipërisë. Duam të mbrojmë veten, kërkojmë të na respektohet e qenia, ndryshe do të luftojmë gjerë në fund. E po, e paqim Shqipërinë të lirë. Se pa të nuk na duhet jeta. Për Shqipërinë. Për Shqipërinë. Ky nuk është u i bramishjeve. Ku e tërgon djallë në dalip? I duham t'i kemi të fortor, kapetan, se të këta i kemi sytë na. Tu bëftë, nëna. Pa që uratën, mërbir. Ja, këti i thon uj. Uj, bramishën. Uj që në ka rritur brez pas brez. Nashi, fli. Fli se nesër do të shkosh në malë për dru. Fli, bir. Trimi, babajt, fli. Kurse ti hodo nesër do të shkosh në Kasaba. Se këtej do kalojnë topat, jo gëmarët. Atyre që gjetën armë qytet dhe në fshat, i gjobuan me nga në qina polona flori. Pile e disa dhe internuan. Unë të mbarë, Selim. Nja tjetër, ato. Si vetë, ajo mirë. Mirë, falenderit. Juve? Të sota që mirë. Falenderit. Shpirin dhe më tanë. Mirë. Prit. Po, babaj nuk më tha për këta. Bejt falja, babajt. Mere se brenda i ke fishekt. Duhën të në prishin si kompë.
Duan të në lënë me mecë, pa gjuhë. Duan të në shkomptarizojnë. Mosni vandal, mosni, mosni vand... Jo, kjo nuk duhet të ndodhë kur. Ambigjen tabelet e dushmanit, të zjarë! Në fshat në kapjell Belaja, zoti kapitan. Një quajturi kapitan ka bërë me vete gjithë fshatarët e bregut të lumit. Ata po guxojnë dhe rrezikojnë ushtarëta. Njëri prej tyre ka plagosur rënë një oficerin tonë. Gjyqi? Sirdër, po ai nuk u praqit fare gjyq. Gjyqet tuaj janë mirimi fukaras kishte. Nuk të pyeta për këtë toger. Falni po, çështja është se me vete ai mban armë. Si e quajnë? E quajnë Dalip Kamberi. Dalip Kamberi. Kujdes nga armët, toger. Dhe jo vetëm të ati. Po ku i keni sytë, more? Tani për tani zbatoni me një herë ligjin. Për para sa të armë të kthejnë kundër nesh. Kurse me ju dhe të bisedoj me vonë, toger. Sirdën. Të arrestojt me një. Zakonin të dorëzohet burri. Baba! Dio. Merë. Drimi, babaj. Ik tani. Jo, nuk iki. Igor tani të them. Nuk iki, sigur të afise vdes. Degu i Dalip Kamberit. Buretim! Njërë!
pari juaj në qofë të purë të dalë në shesh të mejdanit. Kokë për kokë. Prima do të rrohesh. Na e vran Dalipin, vëllezër. Dorzohu i than Dalipit rrim. Kur jo? Një dyfek i Dalipit dhe i tërboj. Një tuf dyfekjesh të kapetanit dhe i lemerish. Po si kur të lidhen malet në një grusht. Atere kthe toka dhe i përmbys. Po që m'gishti nga kemze dy fegut vëlezër, shqelmin e kemi një gjoks dhe litari në gryk. Po Shqipëris nuk i kanë munguar trimat dhe nuk do t'i mungojnë. Bashkim vëlezër, po afroje dita e flamurit dhe ne besën e kemi dhe në flamur. Amanetin e Dalipi do t'a shpijem në Kasaba, që ta festoj me flamur, rovë të bashkimi, velke dushmanit! Kapitene Lioti? Ordronin, general. A e keni marrë të gjitha masat? Si orën, general. Më falnin që ofë të këtë. E dish, do të thuash. Ti marrë me të mirë. E kemi provuar, fjalët nuk pinu vi. Më falë një shkëtjesi. Asnjë manifestim, kam dhe në urdhër. Kjo tredhe është pjesë e mbretërisë Savojës. Dhe duhet zbatojnë vetëm ligjit e saj, qartë? Organizata e quajtur shtizat qytetërimit në rrethet e këti qyteti, ju jeni ndjeni, u shndrua në organizatë mbrojtjes shkollore, që në fakt së është gjë tjetër, veç se organizata mbrojtja kombëtare. Pra, një komitet armiqësor. Ta po kudasim mbretrinë e Savojës, kurse ne u dashka të qëndrojmë zëmërgjerë ndaj këtyre rebelave. Jo, zotrinjë, duhet vepruar, edhe ashpër. Si urdhon, që këqësi. Ashpër! Valezo, Shqipari nuk ka më besim të këpjallë të bukura. Ju pëshini vetë me së tuaj të shpambëllë. Duan të namojnë historinë, duan të namojnë flamurin, por ne jemi vetuar si të parë tanë, janë vdekje, janë liri. Rovë të jeset e mëndari! Rovë të lirija! Rovë
presin jaliria gjak. Me sa kuptojnë ekselencë, midis proletariatit italian që kundërshton okupacionin tonë, dhe këtyre, ekziston i njëjti mikrob, i cili zhvillohet me një shpejtësi të çuditshme. Ai mund të ndërpritet vetëm nga veprimi ynë i mençur, ndryshe... Gjëja më e lehtë, kapiten, është të japësh këshilla. Me këta, asnjë diplomaci. Të thash njëherë. Ashpër. Kënder, qeshtë, në të ndërëtua. Si. I kemi rëthuar, thuaj. Poshtë okupatore! Surgjënos në ishull. Orë po me gatë shpate që imbyllën të le me gjema gjanëm. Qytetin e bënë burë. Mitë po vtesin për i kothere bukë. Nuk do t'i lem njerëzit të hanë të vuajnë, orë jo. Komiteti do të ngrerë në këmë fshatarë e qytetarë. Dhe atere... Kapetan, një kartë nga Komiteti Mbrojtjes Kombëtare. Mirë, Gjamal, jep një kushtrimin. Vëlezër, ty fejk dhe Martina, thika dhe kosore shtu ndodhet mere një shmejt, në kasa bat dushmani po bënd batërdin. Në Paris kurum dhe lodhen, në Paris mojnë në Paris, në Paris kurum dhe lodhen, në Paris kurum dhe lodhen. O pelura dhe, para të vetë për kokën të dësjetë. Gjara është e kam punë, para jo për kokën të dësjetë. Nus jajo ne mire mire, dhe ndëri si keqishtire.
Vëndër i shufër dy feku nuse ja plënë të Vëndër i shufër dy feku nuse ja plënë të shelegu Nuk jajon benëri siri Vëndër i si matë muliri Nuk jajon benëmi siri Vëndër i si matë muliri Qukat e nënës, zëngat e nënës, lutrat e nënës Keqet A vashtë të keqin në në mosu coptoni ka që shumët. Një vendim të dikësër morën, në Paris kurum bëllodën. Një vendim të... Në atrasi gohet dhe me një djallë. Në të lumë të jakovej, more të rinë. Po ti sprit, sprit mashniko. Vatani është në rëzik, kam urdhër të lajmëroj. Burat që janë për të fekë të grumbullohen sa më parë të krapi trimave. E po, për ahirë në qëtë. Gëzuar dhe të trashikohen o i zoti i shpis, dhe me dje... Tre, dalove lisa diku se do vinë dhe nalë luft. Hajdemi për para më gjeni. Hajdemi. O të në presin të rapi i trima. Belul. Kur dro, baba? Trimi, babajt. Mi e lutur që këtë efekt jetë yti. Po, baba, të paqë. Mere, birë. Mere dhe mos në turpëro. Keqe në nuse nënës. Firma djalin. Hodo. Kërkon nënë. Urdhëron nënë. Mere o birë. Është je leku i tyteti o të pëfsha. Në supë është pak i grisur nga ripi dy fekut, por... Kujdes nënën, fato. Hodo. Ashtë menduar për zhëgje. Komiteti mbrojtjes kombëtare po organizon luftë. 12 komisione janë formuar. Çdo fshat një qetë. Çdo qetë një kapetan. Janë dërguar njerës edhe në krajinat të tjera. Në përstane dhe limera. E, të shikoj një odo vëllaj gëzimin e luftarve kur dëgjuan ato fjalë të kapetanit. Ishte një gjë e mrekullosh. E shtë bëjo, mësus. Këto rrugë të luftës kur nuk më shpirë. O, birë, hajde Nxënësit e mësusit, o, nxënësit e mësusit, e na, keqe nëna, pije një sa plak dalëse, valke ngrënë më njësot. Pije, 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 zote mësus, pije që të rritesh. Po ju kini pire? Ha, kemi pire, ne kemi ngrënë edhe
buk edhe fasule, zotin sus. Haje dhe këtë bukën ti me, zotin sus, haje, se ti të lodh has me italian. Jo shqiponje më susit. Atë kro dhe buk tashti. Se ne nuk në lodh as italiani, as dreqi me të birin. Unë në barë gjatë alo. Barë pa që mësus. Po të prinë koha. Ah, mor birë. Asmi dhe kohës mos i beso. Se ti prej djelë kur ja e breshër. Hajt. Hajt për hajt. Të hanë duart për parmende në oto. Po të thretë era e plisave. Ke hak, vëlla, ke hak. Po kur mendon se mi këtë dhe ka shkelur kembe të uajit, tokës i dhembi mbrinjit. Prandaj, në vend të parmandës kemi rëmbyrë dy fegun. Sa mire, thua, mësus. Ato që në ndjen zemrën e, në i thua ti. Tregi balon nuk të nëmron fare për burë, more për kokë të qilimikjërve. E kur nuk kemi kujtuar se lirin do nëjë silë dikush gë jashtë? Jo, vlezë. Një mjerë, jo. Ne atë e kemi fituar? Dhe do t'a fitoj me gjakun ton. Se vetëm kështu ajo mundet quhet një lirie vërtet. Shtu me ndonë komiteti mbrojtjes kombëtare që në nderoj ne për t'a shpën këtë ultimatum? Këtë themi edhe ne. E dim, vëlezër, se armiku është me i matë në një. Me i armatosë. Por kjo as nuk në trem, as nuk në përkull. Ne nuk do lejojmë kur që ta kemi adhe unë ton të soptuar. Prandaj me zërin e bashkuar gjithë shqiptarve. Ne ju themi haptas. Të largojni me njerë nga truallynë. Në shërbim të këti qëlimi, ne kemi bashkuar edhe armët, edhe zemra tona. Dhe ja dërgojmë këtë ultimatum. Si mas regullave të luftës, që ta marrë veshë e gjithë bota. Do ketë në një që me ndonë. Pa më thoni, more burë, kush do luftoj? Me se do luftojmë? Me kapsoli dhe shishapua? Po fysheket ku i kemi? Po komandantët ku i kemi? Apo do ta bëjmë luftën me... Kush do luftoj? Djem të do luftojnë, ti kapetan, unë, mësusi, Talani, Gjaselua me Qomage, Spirua, Vasili, Velua me Anxar, e gjithë Shqipëria do luftoj. Me duare me thonjë, me zemrën strale gjoksin barut, do t'i dalim zot këti vatani o sot të kur. Edhe unë jam kundër italianve, dhe luftën duhet t'a bëjmë e do t'a bëjmë. Se shqiptari, brez pas brezi, nuk e ka duruar do të huaj. Liria është si bima, vlezër. Ajo do va ditur me gjak që të lulzoj. Dhe tani, vlezër, na duhet një vullnetar për t'ja shpërgjene. Unë! Po, Perigja, ma lini mua këtë barë. U dhe mbarë! Thank you.
Për se keni ardhur? Po shdim atum, për generalin. Do të prisni pak. Të kaloj vetëm njëri. Armët. Veni. Ultimatum. Neve në japin ultimatum. Thonë se të vejlit kanë zë vetëm për të lutur e për të të marrë me të mirë. Kurse këta për në nëzirin dhëmbët për të kafshuar. Kjo, zotri, i njët oreksit tërës të sëmurit, që kërkon të hajë pikërisht atë që i bën keq. Mirë, lërni të vi. Qëfar kërkon? I ke shkruar aty në kartë, në ultimatum. Këndoje. E kupton, Timo, se qëfar do të thotë kjo fjallë? Unë e kuptoj, po nuk di në e kupton zotrotet. Ja. Turm rebelesh pa mend në kokë arrin të kërcënojnë një fuqi evropiane. Një mbretëri prej 40 milionësh. Mjaft. Avash, general. Vari frejnë natit edhe mbaj vesh. Theshte çfarë kërkojmë? Ta themu se çfarë kërkojmë. Mbretëria juaj sa do e madhe që të jetë, nuk mundet të ndaloj popullin ton sa do i vogël që është, të jetoj lirë në vatanin e tij. Prandaj përgjigjoni kërkesës tonë brenda 24 orëve se përndryshe... Përndryshe çfarë? Përndryshe do të krisë dyfeku. Ti, një shqiptar i qarmatosur, guxon të kërcënosh? E ke gabim, general. Shqiptari nuk do të gjashkurt të qarmatosur. Pres përgjigjen e paqë. Përgjigjen do të merni nga topa tanë të kaninës, të shushicës, të gjormit, nga autoblindat tona, nga flota ndetare edhe nga avionët. Zëri një populli që kërkon liri, është më i fortë se buqime e tërë topave të zbrazur së bashku, general! Do t'ju këlltitim si një kafshat. Aspe Iona, aspe
kanë fjalë lajmëruar të mblidhen te kapetani. Komiteti mbrojtjes kombëtare i ka besuar qetës tonë Kalan e Kaninës. E ky besim na gëzon e na jep krah. Edhe i sjarë tjetër trima. Folo, kapetan. Komiteti, si në gjithë qetat e tjera, edhe në qetën tonë do të dërgoj punëtar nga gjithë Shqipëria. To bjem qëna, jo, qëpresi, të bjem a bjem. A vashtë e trima, a vashtë. Mendoj që qetat sulmoj i natën, se ne e njoj me pëllambë vandin. Veç kujdes më lezër dhjem të se janë të papërmbajtur edhe. Dhe ruani fishekit. Çdo plumb, një armi. Lidhjet, po si gjithje do t'i mbajmë me lajmëtarët. E po? Si malet zemrat. Janë vëzri tanë nga gjithë vatanë. Gjitha masat, ekselens. General Mondi në nur dhe tuja. Në gjormë janë shtruar tre radhë me tela. 7 bunkerët betonuar. Kolonel Leone në nur dhe tuja. Kanina është shëndruar në një kalat pak kapërcyshme. Kolonel Spara në nur dhe tuja. Në kotë përforcimet mbaruan. Kolonel Marketi në nur dhe tuja, ekselens. Zotri një oficera, mbretëri e Savojës do t'u jetë gjithmonë mirë njohëse. Mund të shkoni. Janë shumë? 10 ta fortëson fizikë, ekselencë. Dhe ju mendoni se ata do t'na sulmojnë, eh? Po, në të gjitha garnizonet për njerësh. Sulmi do t'filloj në orën 2 pas mesit e natës. Aqë më keqë për ta. Ata janë një turmë pa kokë, pa uleqës, pa oficera, pa armatime. Ata kanë vetëm një gjë, frikën. Mjetin profilaktik për vazhdimin e jetës. Për mërëtin e Savojës. U gëzuar, ekselencë. Por e po 2 ditë e 2 neta derbardh, si u rithi. Shhh, ha? Së thirë. Po herë mi dhe, herë në dhe, qa ta. Thonë se kështu ua merë të jimë një Skanderbeu turqve. E ku e di ua derbardh? Dre, që është kjo? Kapetan, po nisemine, erdi koha. Nisur i djemë. Rejani kokën ku qedrës të mosketë, as goj dhe as vesh. Po mos haroni, kur të afrojt të hëna në majneve të timave, është koha për sulim. U dhe mbarë dhe u papshim shëndosh. Të rikontrollohet nga dishmëria. Si ordonë, ekselencë. Alo? Alo, kota? Garnizoni kotës në gatishmërit plot. Janë vendosur 3 radhë me tela. General Goti në nurdra tuaj. Garnizoni Drashovicës i ka marrë të gjitha masat.
kolonel Spala në urdhra tuaja. Garnizoni Kaninës, çdo gjë në rregull, qetësi e plot. Kolonel Marketi në urdhra tuaja. Garnizoni Logaras, zbatoj urdhra tuaja në çdo drejtim. Çdo gjë në rregull. General Leone në urdhra tuaja. Jemi për të krenuar me oficerat tanë, kapitan. Ora dy kaloi dhe asgjë s'po ndihet. Puna e luftës është si arti bisedës. Rëndësishme është të dish ta fillosh. Kurse përmendimin tim më rëndësishëm është arti i daljes nga biseda. Excellence. Na merre bio. Ç'është kjo nën? Mishklithi më bie nënës për plagët e trimave. Shpejtoni, gra. Të shkojmë të shkojmë se që dreqin kanë ata që qeshin ati poshtë. E, që thoni ju mërvleze, na ati shvërtet, po vape madhe ama, zagushi. E, them unë hodos, nisemi, për kumë thot, poshtor, të burimi, ja të kësht, të rapi. Jerë në vetë, më thotë, po atë jenë një talentore, më thotë hodua mua. Po që ujt nga Italia kanë prura? I thash unë hodos. Hajde, bë në burë, se nuk në shohë. E unë nisëm që thati ju. Unë për para e hodua pas. Ike, ike, kur do ti, më t'i futet hodos më këmës dy fekut një nga ato dek të shqopes. Pa po hodua it, e dy feku pam. Hodua ike, e dy feku pam. Orë po u alianisht një një jetër. Pa po që mu ke qepur kështu? Hodo këtu e hodo ati. Qa dreqin keme mua? Pastaj u s'kam qenë fare me ty, mor, dreqin. Po që këtu që në ti? E, po s'ka që ja, hodu një soje. Dere se ishe ti. E, po nga se mua ben mor vëlezër, ja për të feku pak. Mirë po italianët, hajdeshin. Pak, mur na i vun, gërre, gërre, gërre. Mure me topa do një, mirë to loza. Shtriu, hodë vlaj, ta që mur vëlezi gjallë të fatua, po shtriu. E, starta ku t'jesh. Jor, vlezë së ka thënë këtu. Po kështu me gjanë se të thashorte. I dhe të tutja. E nese, pa kur mu zëmrua kapetani pa. Dë gjo këtu ti dhe lo sadiku. Ka ku mandë këtu. E që nuk më tha. Mirë po hodu hodu. Asë që e prisit e rëti pare. E nese, ajo në atë vate. Italianët argjuon një pampor me gjepane. Po, kur pas një dy ditë dhe më vjen i zio selfo. E të qua që që për prëmë, luft e madhe, edhe ti një pëse, për komari ti. Po ma vranë është ti, vranë të përëndia i vërë. Dajtë, parullën. Pushka. Lumbi, kalon. Kapitan, shdo gjë u krye, që nga kota deri në Logara nuk kam betur tel pa u këputur. Ja, undezën dhe zjarët. Ba unë i gati t'jem. Dhe mos haroni që përësita.
Ju kanë dezinformuar, kapitan. Ata nuk e njohin dezinformacionin, ekselencë. Alo? Alo, Kota? Kota? Alo? Drashovica? Drashovica? Alo? Alo, Babica? Alo, Gjormi? Gjormi? Ekselencë, linjat telefonike janë prerë. Përpara! Gjak që të mbulon fytyrën. Thank you.
Na i vrave djemte që të vrave trofeja. Po kështë trejtë kam e mua qanëm. Mirë, mirë. Kecrit kam ardhën këtu, apo për të ftuar? Oj, janë qepur të feku tim, sikur vetëm ky është në dynja. Nuk ta janë, dëgjove? Dëgjova, mor, dëgjova, po mbyllë. Mos e zgjat. Edhe fshi undë. Lugat, i malkuar, arme ma vijes. Se më kujtuar një thënje Bismarck. E di, nuk është nevoja. Sepse është po ai Bismarck që këtë vend barinj të pagëdhëndur e quajti një shprehje gjeografike. Ju e mos ju janë dëmtuar gjë nervat? Apo keni frikë të luftoni me një shprehje gjeografike? Jo, shkëlqesi. Por kam frikë se po vjet në diskutim me erë i shtetit tonë të madh. Bollë me kaq. Sepse po më bëni shumë teori mi taktikën. Dërgoni në rrisë atjerë në qdo garnizon. Edhe informoni mirë gjendjen. Ja i ka dëmtuar nofullën e poshtme. Dalan. Dalan, Allah. Oh,
jeni mbi taburrave! Se nuk shkrejnë armë. Shtëket nodër, më i plakë. Hamër e trima. Mosu ka humër gjuha. Thank you.
një shpirti në nësë të shikosh me lutin. Bukur është Beluli. Është i bukur trimi nënës. Por sot është më i bukur se kur. Nuk është zakon që të feku të tretet në dhe bashkë me burin. Benedicta tui mulieribus, benedictus fructus ventris tui Jesus, Santa Maria, mater Dei, ora pro nobis peccatoria. Ako lishe te velos, sa të urë që qëngëni. Por po përndërin që ka burje për kokë të qilimigjrëve, në shini të urë t'ju. Alo, kanina! Kapiten Elioti! Ne! Alo, kanina! Kapiten Elioti! Kalaja të mbahet me shto kusht! Alo! Kusht fleta të mëre! Qa? Alo, më dijon! Generali, zotri! Zotri e shatame! Alo! Ore, hodo! Po shqe kjo belagjën atë polja dërbarë! Kapetan! E bela! Generali! Gjeni e mori, tjalli e mori. Alo, kanina! Kanina, pëgjon! Alo! Po përgjigjuni e mori, tjalli e mori! Përgjigje në të marrësh nga topja bedinit! Popullit që kërkon liri, është më i fort se buqima e gjithë topave të zbrazura së bashku, general! Dy fjalë nga unë hodua. Po erdhe dhe një herë tjetër këtu, ti soje, sorolopi ju të kushdo qoftë. Si kur në hekur të vishesh, unë do të gjenjë një covë dhënë në zvrejke të ta presë kokën. Ja, me këto armët e tua. Mëre, hodo, e kujti fleta dërbar. Nuk i shikon si janë bërë si me itërë. Vasil, meri qaj me tjetë ati. Hajde, Vasil, marsh. Hajde.
Ha! Fusi qërkur! Vaka bona.